Si është Kosova sot pas 14 vitesh shtet? A mund të më bësh një përshkrim të asaj çfarë ju shihni sot si arritjet Kosovës edhe në krahasim me pritshmëritë që kishit 14 vite përpara kur firmoset për pavarësinë e saj? Un isha pa cinizëm 14 vitet e shtetësisë së Kosovës. Ne duhet kemi të qartë që Kosova para 20 vitesh ka dal nga një luftë të mëshme dhe nuk ka trashëguar asgjë përveç vimbjes edhe plagëve të mëdha. Sigurisht që nuk ka qenë një rrugëtim i lehtë. Dhe sigurisht që nga perspektiva e sotit ka shumë gjëra që ndoshta do të mund t'i bëni më mirë. Ka gabime të cilat mbase kanë mundur të evitohen. Për shembull, zonja Çitaku, për shembull, mund të përmendim 2-3 gabime që mund të evitoheshin në këto 14 vite? Po, un mendoj që jo secili në Republikën tonë ka pasur mundësinë e barabartë që të realizoj ëndrat dhe potencialet. Un mendoj që është dashur të bëjmë më shumë, edhe si klasë politike, edhe si shoqëri, që të ofrojmë më shumë mundësi të barabarta për të rinjt dhe të rejat e Kosovës. Mirë po, prapo e them, unë e shoh pa asnjë lloj cinizmi. Unë e mbaj mend fare mirë, përveç që kam qenë deputete në atë kohë, kam qenë edhe udhëhecëse e komisionit ndër institucional për shpalljen e ditës së pavarësisë. Dhe kur po them që ne nuk kemi trashëguar asgjë, vërtet po e mendoj që nuk kemi trashëguar. Po e them, nuk kemi trashëguar. Ne, unë kur janë nënguar njëherë zavendës ministre e punëve të jashtme, krej që ka kam pasur, unë si zavendës ministre ka qenë një copë letër, ku është tënë vendim. Vlora Çitaku emrohet zavendës ministre. Nuk kemi pasur institucione, nuk kemi pasur infrastruktur ligjore, nuk kemi pasur as infrastruktur fizike, as zyre nuk kemi pasur. Që me gjithatë, Kosova është ndërtuar si shtetë. Ne kemi arritur që për një periudhë të shkurtër kohore të ndërtojmë institucionet, ne kemi policinë më të mirë në rajon, me të respektin për policinë shqiptare, po gjitha raportet ndërkombëtare i vendosin një policinë e Kosovës si më të mirë në rajon. Kemi ndërtuar ushtri, kemi ndërtuar PSK-n, dhe kemi ndërtuar gjykatën kushtetuese, kemi janë bërë shumë punë, kemi miratuar ligje. Është rritur buxheti, ne kur e kemi shpallur pavarësinë, buxheti i Kosovës ka qenë 600 milion euro, ndërkohë që sot është afër 3 miliard. Pra, i shoh pa cinizëm, ka pasur përparim, ka pasur progres, edhe indekset e shumë të ndërkombëtare e vërtetojnë këtë. Dhe gjo, unë edu Kosovën edhe kur jam në pozitë, edhe kur jam në opozitë. Po, sigurisht. Trajt e mira i tem ashtu si që janë. Zonja Çitaku, ju keni qënë pjesë e Partisë Demokratike të Kosovës, që kur ajo drejtoj nga Hashim Thaçi edhe më pas nga Kadri Veseli, të dy sot ndodhen në Hagë me akuzën për krimet të luftës, a është kjo një dhimbje për ju në këtë 14 vjetor të pavarësisë dhe a mund të ishte shmangur në një lloj forme, a ka bërë klasa politike e Kosovës detyrat më të rëndësishme të saj në raport me luftën, në raport me liderët politik, apo përplasja politike mes krahëve ka pasur pasojat e veta? Unë, themelimi i gjykatës speciale, si që referohemi ne, ka qenë i pashmangshëm në atë ku, ose do të abënim ne, ose do të abën të Këshilli i Sigurimit i Kombeve të Bashkuara. Ke parasysh që ajo gjykatë lindi si produkt i një raporti të miratuar nga Këshilli i Evropës, ku Kosovës ju dhe ushtrisë qëllimtare të Kosovës ju mbeshën akuza monstruoze për trafikim, duke përfshirë edhe Shqipërinë aty, si pjesë të kësaj ndërmarrje kriminale dhe çnjërzore. Tashmë është e qartë që të gjitha ato akuza kanë qenë të pabaza, ka qenë kështu një fantazi monstruoze e cila fatkeqësisht në marë vullën e Këshillit të Evropës.
Mirë po sot edhe vet gjukata speciale, edhe vet akt akuzat tashmë të publikuara, nuk e kanë asnjë provë, asnjë fakt që diçka e tillë ka ndodhur. Por ne është dashur ta bëjmë, sepse Kosova si humbush, i humbesh një njollë zezë, edhe në ra një re e zezë mbi kokë, dhe unë jam, nuk kam fije dyshimi që ky proces do të përmbyllet dhe do të vërtetohet. Pastërtia dhe drejtësia. Megjithatë, zonja Çitaku, në pritje të vendimit, në pritje të vendimit, sido që të jetë, a u pastrua në një lloj forme klasa politike e Kosovës nga emrat që sollën pavarësinë, nga emrat që lidheshin me luftën, me rezistencën dhe në një farë mënyrë Kosova ka hyrë në një etapë të re të figurave të reja që e drejtojnë politikën. Dhe a ishte kjo për mirë apo për keq? Për dalim nga ju andej në Shqipëri, të ne ndryshimi gjeneratave në politikë nuk është traumatik. Ne kalojmë këtë proces shumë natyrshëm dhe nuk kemi pas nevojë për një gjykatë speciale për të ndërmuar, për të, si themi, ndryshuar peisazhin politik në Kosovë.